Gjesti dhe Egli përfshihen në një debat të ashpër, ku tensioni mes tyre sa vjen e rritet. Gjesti, i nervozuar dhe me tone akuzuese, i drejtohet Eglit me një shikim sfidues. Egli, ti je një mashtruese e vërtetë. Ti bën sikur je viktimë, por në fakt je ti ajo që gjithmonë përpiqesh të më ulësh, të më diskretitosh dhe të më nxjerrësh si njeriun më të keq këtu brenda. Thotë ai me nervozizëm, duke tundur kokën nga zhgënjimi. Egli, e cila nuk pranon të mbetet në heshtje, kthehet menjëherë kundër tij me një ton të prerë. Unë mashtruese? Ti e di shumë mirë që unë jam e sinqertë dhe nuk luaj lojëra si ti. Ti je ai që ke bërë gjithçka për të më manipuluar, për të më bërë të dukem keq para të tjerëve, ndërsa vetë bën sikur je i pafajshëm. Gjesti qesh me ironi, duke tundur gishtin para saj. Jo, jo, Egli. Nuk të ecën me mua kjo. Ti po përpiqesh të më ulësh poshtë, të më bësh të dukem si një manipulues, por ta them që tani, nuk do të ia dalësh. Unë e di shumë mirë se çfarë po bën. Egli i afrohet me një shikim sfidues, pa asnjë shenjë frike. Pse, të vërtetat të djegin kaq shumë, Gjesti? Mos harro që e gjithë shtëpia ka parë si sillesh, si thur intriga dhe si e përdor çdo situatë për të dalë viktimë. Unë nuk kam nevojë të të ul poshtë, ti e bën vetë këtë me veprimet e tua. Gjesti shtrëngon nofullat, duke marrë frymë thellë. Mendove se do më shkatërroje, por e ke gabim. Nuk kam nevojë për ty apo për askënd tjetër që të mbijetoj këtu. Ti mund të përpiqesh sa të duash, por unë nuk bie në grackat e tua. Egli e sheh drejt e në sy dhe tund kokën me përçmim. Mos u mundo të luash viktimën me mua, Gjesti. Të njoh shumë mirë. Ti e di që s'ke më asnjë ndikim mbi mua dhe kjo të djeg. Banorët e tjerë, të habitur nga debati i tyre, i shikojnë pa folur, ndërsa tensioni mes tyre arrin kulmin. Duket qartë që ky konflikt nuk do të përfundojë shpejt dhe se mes Gjestit dhe Eglit lufta sapo ka filluar. Egli, me një buzëqeshje tallëse në fytyrë, qëndron përballë Gjestit dhe e shikon me një vështrim plot ironi. Ajo e di mirë se si ta provokojë atë dhe këtë herë nuk ka ndërmend të ndalet. Hë mo Gjesti, çfarë ke? Pse po rri heshtur? E pyet ajo, duke e parë drejt e në sy. Gjesti nuk përgjigjet menjëherë, por psherëtin lehtë dhe rrotullon sytë, sikur të mos donte të hynte në një debat me të. Egli, lëre fare, nuk kam nerva për këto lojërat e tua, i thotë ai me një ton të lodhur. Por Egli nuk tërhiqet. Ajo qesh me zë të lartë dhe tund kokën. Ah, kështu je ti. Gjithmonë bën sikur je i mërzitur që të të vijë dikush nga pas dhe të të ngushëllojë. Po të them diçka, Gjesti, nuk ke asgjë tjetër përveçse këtyre sjelljeve të kota. Ti je thjesht një njeri i kotë, një budalla që mendon se është i rëndësishëm, por në fakt nuk ke asgjë për të ofruar. Gjesti e shikon për një moment, pastaj qesh me ironi. Oh, Egli, sa shumë flet. Po pse po lodhesh kaq shumë duke më ulur mua? Mos ndoshta të djeg diçka? Egli e tund kokën dhe qesh sërish, por këtë herë me më shumë ironi. Jo, Gjesti, nuk më djeg fare. Thjesht më vjen për të qeshur me ty, sepse ti mendon se je i madh dhe i rëndësishëm, por në fakt je bosh. Ti thjesht luan me fjalët, me situatat, por në fund të ditës, je njeri i kotë. Tensioni mes tyre rritet. Banorët e tjerë fillojnë të shohin nga ata, duke pritur se si do të përfundojë kjo përballje. Gjesti rri në vend, duke menduar për një moment nëse ia vlen të vazhdojë këtë debat apo thjesht të largohet. Shiko, Egli, thotë ai më në fund, duke buzëqeshur me vetëbesim. Nëse jam kaq kot, atëherë pse po harxhon kohën tënde duke u marrë me mua? Mos ndoshta sepse unë ende të interesoj pak? Egli e shikon me nervozizëm dhe tund kokën. Mos u gënje vetë, Gjesti. Je thjesht një humbje kohe. Thotë ajo, duke u larguar me hapa të shpejtë. Gjesti mbetet në vend, duke parë pas saj me një buzëqeshje të lehtë. Ai e dinte mirë që Egli mund të thoshte çfarë të donte, por në fund të fundit, fakti që ajo e sulmonte vazhdimisht tregonte diçka krejt tjetër. Egli, duke e vështruar Gjestin që ishte shtrirë në krevat, vëren se ai është në një gjumë të thellë. Ai dukej i lodhur, ndoshta nga debatet, nga tensionet e ditës apo thjesht nga rraskapitja e lojës brenda shtëpisë. Pavarësisht gjithçkaje që kishte ndodhur mes tyre, pavarësisht zhgënjimeve dhe fjalëve të ashpra që kishin shkëmbyer, Egli nuk mund ta shikonte atë ashtu, pa një mbulesë, i shtrirë në krevat ndërkohë që freskia e natës kishte filluar të mbushte dhomën. Ajo ngadalë afrohet, duke u siguruar që të mos bëjë zhurmë, që të mos e zgjojë. Me duar të buta, ajo merr jorganin dhe e vendos mbi trupin e tij, duke e mbuluar ngadalë, sikur po kryente një veprim të natyrshëm, por që në të vërtetë kishte një domethënie më të thellë. Egli e vështron për një moment, duke marrë frymë thellë. Në fytyrën e tij të qetë, ajo mund të shihte një anë tjetër të Gjestit, jo atë djalin sfidues, kokëfortë apo provokues, por dikë që ndoshta edhe ai kishte nevojë për kujdes dhe për dikë që të mendonte për të. Duket kaq i qetë kur fle, mendon me vete Egli, ndërsa një buzëqeshje e lehtë i kalon në fytyrë. Por sapo ajo bëhet gati të largohet, Gjesti lëviz pak dhe mërmërit diçka nëpër gjumë. Egli ngrin për një moment, duke menduar se ai mund të zgjohej, por ai thjesht rrotullohet pak, ndërsa jorgani që ajo i kishte vendosur mbi trup mbetet aty. Edhe pse ndoshta nesër do të debatonin sërish, edhe pse ndoshta ai do të bënte sikur nuk i vinte re gjërat e vogla që ajo bënte për të, Egli e dinte që në një mënyrë apo në një tjetër, ajo ende kujdesej për të. Edhe kur ai e kishte mërzitur, edhe kur i kishte thënë fjalë të rënda, ndoshta ndjenjat e saj për të nuk ishin zhdukur plotësisht. Duke hedhur një shikim të fundit, ajo largohet ngadalë, duke e lënë Gjestin të flejë i qetë, pa e ditur se dikush kishte qenë aty për t'u kujdesur për të. Mes atmosferës së gëzueshme në shtëpi, Egli dhe Gjesti e gjejnë veten të përfshirë në një lojë të çmendur dhe plot argëtim. Teksa janë në kuzhinë, fillimisht fillojnë të ngacmojnë njëri-tjetrin me fjalë, por shpejt gjithçka përshkallëzohet në një betejë mielli. Gjesti, duke qeshur me të madhe, merr një grusht miell dhe, pa e menduar dy herë, ia hedh Eglit mbi kokë. Egli, e befasuar, mbyll sytë për një moment dhe, kur i hap sërish, sheh fytyrën e tij të qeshur dhe të gatshme për të vazhduar lojën. Oh, do të më sulmosh ashtu? Mirë, tani do ta shohësh se me kë ke të bësh. I thotë ajo me një ton sfidues, duke kapur një grusht tjetër miell dhe duke ia hedhur drejtpërdrejt në fytyrë. Gjesti shtanget për një moment, duke u kollitur lehtë nga reja e bardhë që e ka mbështjellë, por më pas shpërthen në të qeshura. Ah, kështu qenka puna. Atëherë, përgatitu. Thotë ai dhe merr një grusht të madh miell, duke e ndjekur Eglin nëpër kuzhinë. Ajo, duke qeshur me zë të lartë, përpiqet të largohet, por Gjesti është më i shpejtë dhe ia hedh gjithë miellin mbi shpatulla. Në pak sekonda, të dy janë mbuluar krejtësisht me miell, flokët e tyre janë bërë të bardhë dhe rrobat e tyre duken si të sapo dalë nga një stuhi dëbore. Banorët e tjerë fillojnë të qeshin dhe t'i shikojnë me habi, disa duke i inkurajuar që ta vazhdojnë lojën, të tjerët duke u ankuar për rrëmujën që po bëjnë. Duket sikur kemi bërë ndonjë dasmë tradicionale shqiptare. Thotë Egli, duke fshirë miellin nga sytë e saj dhe duke qeshur. Gjesti qesh edhe ai dhe e shikon Eglin me një vështrim ngacmues. Po, vetëm nusja mungon. Apo ndoshta e kemi këtu. Thotë ai duke e parë drejt në sy. Egli e shtyn lehtë me bërryl, ende duke qeshur, dhe e paralajmëron, Mos guxo të më hedhësh më shumë miell, përndryshe do të të zhys në ujë. Gjesti qesh edhe më shumë dhe e sheh si një sfidë. Hajde ta shohim kush do të fitojë atëherë. Loja vazhdon edhe për pak, ndërsa ata të dy e shijojnë këtë moment të lehtë dhe të çmendur, duke harruar për një çast të gjitha debatet dhe tensionet që mund të kenë pasur më parë. Gjesti dhe Rozana përplasen në një debat të ashpër, ku tensionet mes tyre arrijnë kulmin. Gjesti, i acaruar nga sjellja e Rozanës, i afrohet me një shikim të ftohtë dhe të ashpër, duke e bërë të qartë se ai nuk ka më durim për të. Ik zhduku, mos më fol më me gojë. Nuk dua të dëgjoj më asgjë nga ty. I thotë ai me një ton të lartë, duke u përpjekur të mbajë qetësinë, por dukshëm i irrituar. Rozana, e befasuar nga reagimi i tij, i përgjigjet me një ironi të lehtë, Po çfarë ke tani? Pse të djeg kaq shumë? Apo ndoshta e di që kam të drejtë dhe s'të pëlqen ta dëgjosh? Gjesti tund kokën dhe qesh me nervozizëm, duke kaluar duart në flokë. E di shumë mirë se çfarë bën ti. Ti je plot intriga, gjithmonë i manipulon situatat në favorin tënd dhe pastaj del sikur je viktima. Po e di çfarë? Nuk më intereson më. Nuk më don, as nuk të plas për mua, ndaj mos u mundo kot të bësh sikur të intereson. Rozana e vështron me një buzëqeshje të hidhur. Nuk më plas për ty? Ha, shumë mirë. Sepse as unë nuk dua të merrem më me ty. Më mirë larg një personi si ti që e ndryshon mendjen çdo pesë minuta dhe nuk di çfarë do. Gjesti shtrëngon nofullat dhe e shikon me inat. Shumë mirë atëherë. Qëndro larg meje dhe mos u mundo të më përfshish më në dramat e tua të kota. Unë kam punë më të rëndësishme sesa të merrem me ty dhe me lojërat e tua. Debati i tyre ndizet edhe më shumë, ndërsa banorët e tjerë i shikojnë me kureshtje, duke ndjerë tensionin që po mbushte dhomën. Gjesti largohet me hap të shpejtë, ndërsa Rozana mbetet aty, duke buzëqeshur me ironi, sikur të kishte fituar diçka nga kjo përballje. Por në të vërtetë, asnjëri prej tyre nuk e kishte fituar këtë betejë, ishte thjesht një tjetër kapitull i një lufte që nuk dukej se do të përfundonte shpejt. Në mes të një atmosfere të gjallë dhe plot humor, Egli vendos të hakmerret ndaj Gjestit për rrengun që ai i bëri më parë. Pasi ai e mbuloi me miell, ajo nuk mund ta linte me kaq. Me një buzëqeshje djallëzore në fytyrë, Egli kap një grusht të madh miell dhe fillon ta ndjekë Gjestin nëpër shtëpi. Ndalu, mos ik. Tani është radha jote. I thërret ajo, duke qeshur dhe duke vrapuar pas tij. Gjesti, i cili e kupton menjëherë që ajo nuk do të ndalet pa ia kthyer reston, fillon të vrapojë me shpejtësi, duke bërë zigzage mes mobilieve dhe duke u munduar t'i shpëtojë sulmit të saj të bardhë. Egli, hajde, mos e bëj këtë. Po të kërkoj falje, të betohem. Thotë ai duke qeshur, por në të njëjtën kohë duke ecur mbrapsht me hapa të shpejtë. Jo, jo, falja jote nuk vlen. Tani do ta shohësh se me kë ke të bësh. Përgjigjet ajo, e vendosur për të mos e lënë të ikë pa ia hedhur miellin. Teksa Gjesti tenton të kalojë pranë divanit, Egli bën një lëvizje të shpejtë dhe i afrohet aq shumë saqë ai e humbet ekuilibrin për një moment. Duke parë se nuk ka rrugë shpëtimi, ai fillon të ngjitet shkallëve me shpejtësi, por Egli nuk ndalet. Ah, s'ke ku shkon më tani. I thotë ajo, duke ngritur dorën me miellin gati për t'ia hedhur. Në një moment, Gjesti ndalon, duke menduar një strategji të fundit për të shpëtuar. Shiko, Egli, atje prapa teje është dikush gati të të hedhë ujë. I thotë ai, duke u përpjekur t'i shpërqendrojë vëmendjen. Egli e kthen kokën për një sekondë, por e kupton menjëherë që ai po përpiqet ta mashtrojë. Ah, kështu qenka puna? Tani s'ka më shpëtim për ty. I thotë ajo dhe, pa u menduar dy herë, i hedh gjithë miellin mbi kokë. Gjesti qëndron në vend, i mbuluar plotësisht me një shtresë të bardhë pluhuri, ndërsa Egli shpërthen në të qeshura. Banorët e tjerë fillojnë të qeshin dhe të duartrokasin, ndërsa Gjesti, duke fshirë miellin nga fytyra, tund kokën me një buzëqeshje. Mirë, Egli, e fitove këtë betejë por lufta nuk ka mbaruar. I thotë ai me një ton sfidues, duke bërë që ajo të qeshë edhe më shumë. Kështu, një tjetër moment gazmor kalon mes tyre, duke i bërë të harrojnë për pak çaste çdo tension apo debat në shtëpi, ndërsa loja e tyre bëhet biseda kryesore mes banorëve. Egli, e ulur pranë banorëve të tjerë, fillon të flasë për Gjestin me një ton të përzier mes habisë dhe sigurisë. Ajo duket e bindur për atë që po thotë dhe nuk e fsheh aspak mendimin e saj. E keni vënë re se si më shikon ai? Jo një herë, jo dy herë, por disa herë gjatë ditës. Gjesti mendon se askush nuk e kupton, por unë e di kur ai më kërkon me sy, thotë Egli, duke tundur kokën dhe duke buzëqeshur lehtë. Banorët e tjerë e shikojnë me kureshtje, disa të habitur, disa duke qeshur. Po mirë, ndoshta të shikon thjesht sepse je aty, nuk do të thotë se të do, i thotë njëri prej tyre, duke e sfiduar. Egli nuk heziton t'i përgjigjet. Jo, jo. E di unë shumë mirë kur dikush të sheh rastësisht dhe kur dikush të shikon me një qëllim. Gjesti nuk është tipi që e pranon kollaj ndjenjat, ai përpiqet ta fshehë, por unë e shoh në sytë e tij. Ai më kërkon, ai më vështron, ai e di shumë mirë që ka ndjenja për mua, por thjesht nuk do ta pranojë para të gjithëve. Një tjetër banore ndërhyn duke buzëqeshur me dyshim. Egli, ndoshta thjesht e ke gabim, ndoshta ai të sheh nga inati ose thjesht nga kurioziteti. Egli tund kokën, e sigurt në atë që po thotë. Jo, jo. Ai më shikon me atë mënyrën e tij të veçantë. Ai nuk ka guxim ta pranojë, por unë e ndjej. Gjesti më do, por është kokëfortë dhe mundohet ta mbajë brenda vetes. Po nuk i shpëton syve të mi. Disa banorë fillojnë të qeshin, të tjerë mendojnë mbi ato që ajo po thotë. A është e vërtetë që Gjesti ka ndjenja për të dhe nuk guxon ta pranojë? Apo Egli po e sheh situatën nga një këndvështrim i njëanshëm? Debati vazhdon, por një gjë është e qartë, marrëdhënia mes tyre nuk është e zakonshme dhe diçka po ndodh mes tyre, qoftë e pranuar apo e mohuar. Egli, duke vëzhguar nga një kënd tjetër, ndjen një valë të fortë xhelozie që po e pushton. Ndërsa shikon Gjestin dhe Loredanën duke kërcyer dhe luajtur së bashku, ajo fillon të ndihet e tensionuar dhe e shqetësuar. Qeshjet dhe hapat e tyre të shpejtë, si dhe kimia që kanë mes tyre, i bëjnë Eglin të mendojë më shumë se sa duhej. Egli e sheh Gjestin që, me një buzëqeshje të plotë, po përpiqet ta bëjë Loredanën të qeshë, ndërsa ajo i përgjigjet me të njëjtën gazmorësi. Ata po lëvizin në ritmin e muzikës, duke u ngacmuar njëri-tjetrin dhe duke krijuar një atmosferë plot argëtim. Loredana, e mbushur me energji, po i jep hapin Gjestit dhe është duke u argëtuar me të si kurrë më parë. Por Egli, nga ana tjetër, fillon të ndjejë një bezdi që po i mbush mendjen. Ata duken kaq të lidhur, kaq natyrshëm së bashku, dhe kjo është ajo që e shqetëson më shumë. Ndërkohë, ajo shikon se Gjesti po e merr seriozisht momentin dhe po e çon në një tjetër nivel argëtimi, ndërsa Loredana duket se është e lumtur për këtë vëmendje. Ajo fillon të ndjejë një shqetësim të thellë dhe, pa mundur ta fshehë, i drejtohet një miqësore, por edhe me një ton të mprehtë, Po shikoni ju të dy, ju duken kaq të lumtur bashkë, apo nuk keni menduar për ndjenjat e të tjerëve? I thotë ajo me një theks të dukshëm paksa të ngurtë, Gjesti dhe Loredana e ndalin të qeshurën dhe e shikojnë Eglin, e cila tashmë po qëndron me duar të kryqëzuara. Gjesti, pa u ndjerë shumë i shqetësuar, përgjigjet me një buzëqeshje ngacmuese, Po, Egli, do të duhej të jesh këtu me ne. Pse nuk bashkohesh dhe ti, që ta bëjmë edhe më argëtuese? Thotë ai duke i hedhur një sy Loredanës, e cila gjithashtu po qesh dhe e shikon Eglin. Egli e di që ka përjetuar një moment të vështirë, por ndjen se është më mirë të mbajë ndjenjat për vete. Megjithatë, nuk mund të ndalojë një valë pasigurie të shpërthejë brenda saj. Ajo, me një buzëqeshje të sajuar, ia kthen, ndoshta më vonë, për momentin, preferoj të shikoj. Kjo është mjaftueshëm. Gjesti e kupton se ajo është e shqetësuar, por ai e injoron për momentin dhe vazhdon të kërcen me Loredanën, duke harruar për disa çaste çdo gjë tjetër.